Kam po babin, unë se kom aty. Më mungon atë shumë, më babi dua t'jem me ty. E qysh me hangër bukur sofra, s'o shtrohet pa ty. Nuk mi din kërkush, si mi kupton dhimbjet e mia. E sot me lot në si, o babi, jëm fal te xhamia. Namazi bajramit, ket me baballar në xhami. A sa mirë po isho babi, veç une nuk t'kom ty. E mas namazit në varreza unë kur shkova, sa shumë u qetësu shpirti se babën e vizitova. E pash valla, e i fola një dy fjalë, i kallzova mja një zani, nëse shumë mallim kish marr. E me lot për faqe, dhe unë ja shtrëngova. Nuk e di bre bab, ndoket si kur t'përqafova. E vladi jot pa ti o bab, as pin e as han. A menove që nuk vijën sot me bo me ty bajram? Zanin tanë një, e ftyrën jëm tu ta pa. Inshallah takohem më në xhenet, po lutem çdo xhuma. Kom fik dritën e dhomës, veç kandili po bon drit. Që sonte kaq mërzit na babi, se pas kam prit. Kom marrë një cop letër, besëm fjalët su një kapi. Sot të bën shumë vite që jetojën pa ty babi. Unë e moj jëm rrit, është koha me u martu. E kur t'vjen koha kallzom, kush me m'përcjell mu? Zemra po m'gjan, po ftyrë nuk e kallzoj. Edhe nana po mërzitet sa që nuk e imagjinoj. E po malli m'ka marr, me tani zanin në bab. Normale që s'harroj, po si plagë e mu hap. Jetoj me shpresën që një ditë ke mu taku. Po në botën tjetër kjo dëshirë ka mu plotësu. E luti çdo ditë Zotin në xhenet me u bashku. Besëm s'po mjetohet, afër teje m'vihet mu. Çdo ditë kur hin shpi, e kur e qeli derën, m'duket që po t'shoh babi, tani erën. Këtë letër malli sonte e ki veç pi vajzës. Inshallah heroi jem, je bo angel i parajsës. O bab, po bojmë bajram po babin, unë se kom aty. Më mungon atë shumë, më babi dua t'jem me ty. E qysh me hangër bukur sofra, s'o shtrohet pa ty. Nuk mi din kërkush, si mi kupton dhimbjet e mia. E sot me lot në si, o babi, jëm fal te xhamia. Namazi bajramit, ket me baballar në xhami. A sa mirë po isho babi, veç une nuk t'kom ty. E mas namazit në varreza unë kur shkova, sa shumë u qetësu shpirti se babën e vizitova. E pash valla, e i fola një dy fjalë, i kallzova mja një zani, nëse shumë mallim kish marr. E me lot për faqe, dhe unë ja shtrëngova. Nuk e di bre bab, ndoket si kur t'përqafova. E vladi jot pa ti o bab, as pin e as han. A menove që nuk vijën sot me bo me ty bajram? Zanin tanë një, e ftyrën jëm tu ta pa. Inshallah takohem më në xhenet, po lutem çdo xhuma. Kom fik dritën e dhomës, veç kandili po bon drit. Që sonte kaq mërzit na babi, se pas kam prit. Kom marrë një cop letër, besëm fjalët su një kapi. Sot të.